është kanë fillu edhe politikanë me bo fushot me këtë rast, me bojnë shokët me këtë rast, me këtë rast, që dy dekoda. Me pistolet ka shtëm një vëtë herë? Nuk kanë bojnë me këtë rast, dhe nuk e pranë këtë aktabiz. Me profesion e le? Rektor. Shkoller, qka ti përvëndu? Shkollën e mesmish. Shqiptar, shtetas i Republikës Kosovë. Shqiptar, Kosovë. Në? Shqiptar, Kosovë. Po. Në grek, a ka punë skurdur, i lirë abdullur me të dhëna si përse në shkesat e lëndës. Sepse, i pandehurin, në bashkërurin, me tani të dënorin, Albem Berisha, Ketim Avdiju, dhe me të pandehurin, e Vërsti Kraqa dhe Rahim Abdullahu. Si grupi organizuar nga i pandehurin Vërsti Kraqa, të shtun nga mëtili hakmarës e pas krupull, e me dashës të atrivojnë nga jeta triumfrizën nga Prishtina, se pas njëftimit dhe triumfit, Madrina Ismailin, e njëti nuk e ka kejua që tja rekest të holas me farë, dhe se për arstimin dhe rrahin e tim në Perizaj me datë 25.2006, nga nga pjetar të SHPK-s, ka akuzuar taj të ndive në triumfrizën, se ka qenë të shtun nga nga ti, janë margash që të njëtën të atrivojnë nga jeta. Dhe disa tani dënuari, Arben Berisha, i pandevrë në Vërsti Kraqa, i pandevrë Rahim Abdullahu dhe i pandevrë Ilir Abdullahu kanë qenë në lokalin se Kraqa në rrugë Brikti të në Prishtin, tani i dënuari Ketim Abdullahu në përmes telefonit në orën 13:02 i ka dërguar një SMS të pandevrë Ilir Abdullahu me përmbajtje. Parking të Grandi, kujshia e kish dramën, duke aluduar në triumfrizën. Pasi që triumfi ishte parë në lokalin AMKM, në momentin kur triumfi ka dal nga lokali dhe ka qenë afra fëmijët të ti landrove, i një dënuari Arben me vrat ka shkuar në ditim të ti në mënyrë dinake. Kur triumfi nuk ka pritë kur farsunni, e me shpjet i këthyrë ngaj në distancën prej 5 metra me pistolet ka shtëm 11 herë me 3 rafal të shkurta, duke e goditur në 2 preta në shpinë. Përshka këtë cilave lëndime ka vdekur. Me këtë, në bashkëryre me të dënuar Arben Berisha, Ketim Berisha dhe të pandyrna Vërsti Kraqa, Rahim Abdullahu, kanë kryer veprën penale vrasje e rëndë. Jam i pafajshëm, po ta them me përgjegjësi të plotë, nuk komboj me këtë rast, dhe nuk e pranoj këtë aktabuz me fashë të them. Deri se nuk kena pas bëj me drejtësi, po kena pas bëj me një drejtësi private, kjo këtë akuz e këmë cegë edhe në prokurori, kohër edhe manipulume, mërkume, kontrabandume, po bojnë shokët me këtë atë, që dy dekoda. Që dy dekoda. Të është kanë fillu edhe politikanë me bo fushot me këtë rast.